Në rajonin e Tetovës të prekur nga përmbytjet shkatëruese një javë më parë, po punohet intensivisht në vlerësimin e dëmeve të shkaktuara nga fatkeqësia natyrore. Ekipet vlerësuese janë të ndarë në më shumë grupe, në fshatin Reçice Madhe dhe e Vogël, si dhe një ekip në fshatin Shipkovic, ku kryesisht bëhet vlerësimi i dëmeve të shtëpive, makinave dhe infrastrukturës rrugore. Vlerësuesit kanë kërkuar nga banorët që të lajmërojnë çdo dëmtim të pasuar. Reçicën e Madhe duhet sot ta përfundojmë. Të gjitha shtëpitë të dëmtuara dhe veturat e dëmtuara të shihen, të bëhet vlerësimi. Një ekip është duke punuar në Reçicë të Vogël dhe kështu ekipet që janë për pronat do vazhdojnë deri të premten për të përfunduar këtë fshat. Nga e hëna shpresojmë që terreni të pastrohet më shumë që të mund të vazhdojmë në Shipkovic dhe fshatrat e tjerë të dëmtuar. Me siguri janë të dëmtuar edhe kompjuter, televizor, mobilje, pra gjithçka që është e dëmtuar duhet t'ua tregojnë ekipeve vlerësuese dhe nëse diçka është larguar nga aty, mjafton që të tregojnë se ishte e dëmtuar dhe ta lajmërojnë. Nga ana tjetër banorët ankohen se vlerësimi i dëmeve po bëhet në mënyrë shumë provizore. Normal shpresohemi i bëhet ato vlerësime, mirë, mi pagu dëmet që kanë bërë, ma ku i besohet. Ne jemi shtet fukara, s'ma merë menje. Për shdi i bedam janë shumë i marë këto, në këti edhe unë sa mundet më bëhë kjo vlerë. Mirë, po komuna si komunë s'reagon sa duhet. Mrejna s'ka në qizu kur gjo, vetëm për bërë jashta. Da me ka si që shifni ju. Ndërkohë në teren kanë dalë edhe ekipet e Institutit për Mbrojtje Shëndetësore, të cilët vazhdojnë me dezinfektimin e hapësirave publike dhe shtëpive, si brenda ashtu edhe jashtë, kryesisht në Reçicë dhe në komunën e Tarcës. Nga ana tjetër, kryetaria e komunës së Tetovës bashkë me ekipin e saj kanë vazhduar me shpërndarjen e ndihmave në Reçicë të Madhe, Reçicë të Vogël dhe në lagjen e epërme të rrugës së Banjas së Tetovës.